Ministri Arsimit Besa Shahini u është përgjigjur pyetjeve lidhur me situatën e shkollës pas vendimit për të mbyllur nga prapë koronavirusit. Shahini deklaroi nëpërmjet një komunikimi live në Facebook se planet janë që mësimi të rifillojë me 23 mars. Ministri informoi gjithashtu se shkollat po dezinfektohen dhe javës tjetër mund të përfundojë ky proces. Planet tona janë që të rifillojmë mësimin me 23 mars. Taskforca për koronavirusin ka paraparë që mbyllja e shkollave në një afat 2 javor deri me 23 mars është e nevojshme por edhe mjaftueshme. Në qoftë se kjo ndryshon, do ju njoftojmë me kohë. Për tani të planifikojmë që të kthehemi në mësim me 23 mars. Sa janë dezinfektuar tani në këtë javë dhe disa do dezinfektohen javën tjetër. Kemi çuar një letër të gjithë bashkive që t'i përkujtojmë që ta bëjnë dezinfektimin e shkollave para 23 marsit, pra para se të filloj mësimi. Si pasaj mbyllja shkolle për 2 javë ishte nevojshme, por dhe pa mjaftueshme.